Bravo, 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 bravo. Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Për të gjithë ju që nuk më njihni, unë jam Majlinda, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tim dhe të njoftoheni të shtypni edhe atë zile që të njoftoheni për të parë të gjitha videot e radhës. Sot, më në fund, do vi edhe video për cilën ju kam paralajmëruar që do jetë bashkëpunimi me Roalën, me blog Jeta e një nëne. Unë do e vendosë emrin e kanalit të saj këtu. Gjithashtu mund të ndiqni edhe në Instagram me po të njëjtin emër, edhe do ju vendos edhe linkun tek description, tek përshkrimi poshtë. Kështu që mund të ndiqni sepse ka një blog shumë të bukur për të gjitha mamat. Në fakt ka shumë kohë që ne po mundoheshim, po diskutonim që të bënim një bashkëpunim bashk, por ishin situata, dhe me thënë, ose periuda jo të përshtatshme njëherë për atë, pastaj për mua, kështu që erdhi momenti edhe po e bëjmë tani. Mos haroni që të shkoni të shikoni edhe të kanali i saj një video tjetër, shumë interesant. Dua të falenderoj edhe të gjithë personat që na dhanë sugjerime, sepse dhe Roala dhe unë vendosëm në Instagram një pyetje. Shëndet Alina! Vendosëm një pyetje ku kërkonim ide nga ju se çfarë lloj videosh mund të bënim si bashkëpunim. Faleminderit shumë të gjithëve që morët pjesë. Ne zgjodhëm edhe menduam si një video shumë interesante, edhe që domethënë ka të bëjë me ne të dyja, diçka që ne mund ta realizonim për të treguar diçka reale, por edhe fani, pak edhe për të qeshur. Edhe vendosëm që të bënim një video ku të tregojmë situata të ndryshme të një mami me një fëmijë që është Roala dhe Erik Bukuroshi, që i dërgojmë shumë puthje dhe përqafime, edhe Majli, që jam unë me dy fëmijë. Pa tjetër, jemi të ndërgjeshëm që ka një ndryshim gjigant të pasurit një fëmijë dhe dy fëmijë. Lëri pastaj tre ose më shumë. Por janë gjëja më e mrekullueshme që mund të kemi në jetën tonë, dhe me gjithë zemër ju uroj të gjitha femrave që ta provojnë këtë ndjesi fantastike, që ka lodhje brënda, ka sfida, ka shumë gjëra, është një rrugëtim shumë i gjatë, por është më i bukuri i jetës tuaj, më beson. Përshëndesim edhe njëherë Roalën dhe ju urojmë mirë se ardhje në kanalin tim. Përshëndetje të gjitha ndjekësit e Majlindës. Unë jam Roala dhe jam edhe unë një youtuber se si Majlinda. Jam vërtet shumë e lumtur për këtë bashkëpunim dhe për këto dy vite që kemi realizuar, sepse kemi bërë dy video. Një kjo video që po shikoni te kanali Majlindës dhe një te kanali im që shpresoj që ta shikoni dhe atë. Mos harroni të na lini një like, të na komentoni dhe sidomos të na bëni subscribe të dyjave, sepse vërtet na ndihmoni shumë. Do ta shpjeguar me siguri dhe Majlinda, do t'rregojmë disa ngjarje të jetës së një nëne me një fëmijë dhe me dy fëmijë, pra një fëmijë rasti dhe dy fëmijë rasti i Majlindës, dhe mbase duke parë dhe si do veprojë Majlinda me dy fëmijë, ndoshta mua dhe disa nënave të tjera që janë vetëm me një fëmijë do na japi kurajo, apo jo, për ta bërë të dytin. Përsoj që vërtet videot ju pëlqen, se jemi munduar vërtet shumë që të realizojmë diçka të bukur. Atëherë kemi menduar të marrim vetëm tre situata që janë tipike, domethënë, po ka pafund ndryshime. Kemi menduar të zgjidhim ato që janë më të dukshme, le të themi. Edhe situata e parë ka të bëjë me atë që ne kemi të gjitha fiksim, që është të ushqyerit. Tani, si është të ushqesh kur ke vetëm një fëmijë, të gjitha vaktet edhe çdo herë, domethënë, dhe si është të ushqesh dy fëmijë? Shikojmë Erik kur ushqehet. Për ushqyerjen, për fat të mirë, Erik është ushqyer gjithmonë mirë, në sensin që domethënë ka ngrënë vërtet mirë gjithmonë, nuk i ka bërë asnjëherë nazë ushqimit, përveç rasteve kur ka pasur daljen e dhëmbëve, por kështu në përgjithësi është goxha fëmijë i dërgjueshëm për pjesën e ushqimit dhe ha mirë pothuajse çdo gjë. E kemi mësuar që në fillim që duhet të hajte karrija e tij, domethënë që nuk duhet të hajë kudo. Dhe kështu që nuk bën naze, edhe pse këtu ku po filmoja video nuk po donte shumë që të lidhej, por
pranon me, me lehtësi, dhe më thënë nuk e se ka problem. Ka mësuar tani të haj vetë, dhe më thënë u bënë ca muaj që po ha vetë, në fakt nuk ka qef që ne ta ushqejmë. Atë ditë e kishte hedhur pirurin e tofu që prandaj po hante me duar, dhe ka më shumë në fakt qef të haj me duar se sa me piru. Por si sa është në fillim, për fatë mirë, është një fëmijë që ushqimin e ka vërtet shumë qef dhe ha pa problem. Edhe kemi rastin kur kemi dy fëmijë që janë të vegjël, janë 9-3 vjeç domethënë, Roeli dhe Alina. Edhe nuk e di a ka të bëj gjelozia, apo nuk e di, por Roeli do të imitoj çdo gjë që bëhet motrës, Alinës, edhe gjithmonë do të marri ushqimin, do të ushqej vetë edhe do t'i marri ushqimin, edhe pse nuk e ha, mund të haj një herë në aq kohë, do me thënë, nuk është si pëlqen forma e kremit ose puret në përgjithsi, por ja merë gjithmonë, shikojni. Do që t'i japësh ti, mami? Ore, ma shumë. Ta mbaj unë këte? Më pak, më pak! Okej, okay, bravo, Ethan. Bravo. Jo. Këto velina tajë. Jo, është i motrës ky. Jo, tajë, këto velina. Po është i motrës? Po është ushqimi motrës, ore. Maja. Eta. Kujdes të lutë. Ta mori ushqimi në zlaj. Për ti që të vash ti të një? Nuk doja ja për ushqimin motrës? Pse? Do të një. Nuk do të një? Stolim. Stolim? Hajde pak të, hajde. Hajde pak. Okej, okay, mbaruam me këtë. Ta shikojmë njëherë se si është të dalësh me një fëmi. Dalja me një fëmi. Çdo fëmi ka dëshirë të dalë jashtë. Dhe një ndër ato është edhe djali im Erik. Por ndonjëherë problematikat që na lindin para se të dalim janë ajo pjesa e veshjes që si çdo fëmijë e ka pak problem, që themi, oh, kur do na vi vera që do kemi pak rroba për të veshur. Nëse si gjëja parë që veshim normal janë këpucët, ne kemi këtë divanin e vogël, këtë kultukun e vogël ku Erik ulet për të veshur këpucët dhe deri këtu nuk bën naze sepse e ka kuptuar që kur vishën këpucët do të thotë që do dalim jashtë, një ndër gjërat e tij të preferuara, pra të dalim jashtë. Pisa më vështirë është pastaj veshja e gjupit, që këtu ka i natje, si që po shikoni dhe në video, për të mos folur pastaj për kapuqin dhe shalin, por prapë tek gjupi kemi atë më me vështirësi, po ashtu ja duke lozur, duke marrë me të mira, duke të rëguar që shiko mami do dalim, arrim t'ja mbushim mendjen. Gati për të dalë, atë ditë i bënd të vapë dhe prandaj nuk ka kapuqin dhe shalin, rrugës normal habitet me gjithësha, atë ditë nuk po lëshon të derën e palatit, api kudi thonë të më thënë apri e kjudi hape mbyllë, dhe sa pastaj jam bushë mëndjen dhe more me vete. Një moment që të gjitha mamat e kanë shumë qefe dhe me zje presin, atë shushky momenti do thoni ju, po që të dalim. Të dalim për të mbaruar një punë, ose të dalim për qef, ose të tilla gjëra. Ma rastin kur ti do t'a lësh fëmijën diku edhe do të dalësh si mami, si që thash, për të mbaruar ndonjë punë, ose për të dalë për qef. Tani, një fëmijë mund t'a lësh tek gjyshërit edhe, ose edhe tek një shoqë, ose... Haha, po dy fëmijë do thoni ju. Nuk po bëj ndo një koment, vetëm shikojeni si e kam menduar unë. Alo, mirë mëgjes, që kemi si jeni? Që keni bërë? Shiko! Alo, mirë mëgjes, Maili, që kemi? Ne mirë jemi, po ju? Po më thuaj? Doja dilja pak se kisha ca gjëra për të mbaru edhe
Thash mos të sillja Roelin e... A, Roelin, okej, okay, po në qa ore? Se nuk më barova të sillja Roelin edhe Alinën. Shiko se harova të thoja po kam takim të dentisti sot edhe nuk të ndimoj dot. Më vjen keqë. A, duhet shkosh të dentisti... Ok, në regu, nuk ka problem. E po, shumë vështirë të ti mbaj dikush të dy fëmijët. Një, ta mbajnë, po dy është me zi po i mbajmë ne, jo dikush tjetër. Po, mundet ti mbaj babi i fëmijëve, po do dalim të njerë dhe me babin, kështu që do dalim pas disa kohësh kur të rriten edhe pak. Edhe situata e fundit që është po prap shumë e përditshme dhe shumë tipike do me thënë, është rutina, kemi zgjedhur rutinën e mbrëmjes, ta shikojmë sa bukur, sa qetë është rutina me një fëmijë. Përsa i përket rutinës së darkës, me një fëmijë besoj që shumë e lehtë se sa me dy dhe këtë pastaj do shojmë tek pjesa e majlindës, por gjithsesi ne nuk ose bëjmë diçka wow si rutinë para darkës, janë thjesht ca gjëse të vogla që ne i përsërisim çdo darkë në mënyrë që erë të marrin sinjalin se kur i bëjmë këto gjeste, do të thënë këto veprime, pastaj vjen orari i gjumit. Së pari kemi dushin, ose banjën, që Erik e ka shumë qef, do një herë bëjmë dush, do një herë bëjmë banjën në vaskë, pastaj vishemi, thajmë flokë dhe kemi lajën e dhëmbëve, në fillim ja laj unë, pastaj ja lë furçën të lozi vetë sepse ka shumë qef, si që shikoni dhe kur lexojmë librin e merë furçën me vete sepse me zi ndahet me të, ne lexojmë libra, tregojmë figurat, Erik i lëviz ato faqet e librave si ti do qefi dhe në fund pim pak qumësh, duke qenë se tani po i heq xhirin dhe në darkë i jap qumësh lope normal pjesërisht të skremuar me pak mjalt dhe pastaj nani nani. Edhe unë kur isha me Roelin, kështu do me thënë, qetë qetë, bukur bukur, çdo gjë e organizuar, po tani? Duke qenë se janë të dy 9-3 vjeç, kanë një rutinë pak a shumë të njëjtë, oraret e darkës, domethënë që maksimumi në 8 mbrëmjes duhet të jenë të dy në gjumë. Kështu që e kanë pak a shumë të njëjtë të ushqej Alinën, më fali, apo të ushqej Roelin. Domethënë të bëjnë banjo në kohën e darkës të dy njëkohësisht ndodh shumë rrallë. Kështu që e bëjmë ose në drek, ose një ditë po një ditë jo tani që ka qenë edhe ftoht. Kështu që është hequr pjesa e banjos. Si mami. Urdhro mami. Okej. Okay. Edhe kemi marr pjesën kur kemi mbaruar me ushqimin, domethënë, edhe bëj gati fillimisht Alinën e pastaj Roelin. Kështu nuk marr vesh as vetë se si kalon koha. Kujdes mami. Edhe se si vjen ajo ora që i ka zënë të dy gjumi, edhe un jam pak e qetë. Bëj një bravo, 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 bravo. Bravo! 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 Oh! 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 Te colojo bravo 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 oh te cama minha da Sili te cama minha da Sili te ouviste onde
Kishim menduar si situata tipike që të krahasojmë si është të kesh një fëmijë dhe si është të kesh dy fëmijë, disa gjëra shumë tipike, domethënë, edhe të mos flasim pastaj për gjumin ose për shumë situata të tjera, që është një dallim vërtet i madh. Por, se kur po diskutoni me Roalen për ta bërë këtë bashkëpunimin, thamë që tani se do të merrohen njerëzit si dy fëmijë, wow. Domethënë ka lodhje, patjetër, por nuk është tragjike, absolutisht jo, dhe ne që kemi dy fëmijë ose edhe më shumë, që ta dini, ju që keni një fëmijë dhe të bëni dhe të dytit, është se ne kemi, përveç të gjithave, kemi dhe dashurinë të dy fishuar. Dhe me thënë, ti e në momentin që ke një fëmijë dhe thua, unë kam provuar si kjo dashuri dhe është e vërtet, po kur vjen dhe fëmija i dytë, thua, si mund të mbaj zemra ime aq shumë dashuri. Kështu që të gjitha lodhjet edhe të gjitha orët e vona, netët pa gjumë, stresi, çdo gjë domethënë i hedh poshtë ajo dashuria që është kaq e madhe dhe lumturia kur ti shikon që përqafohen të dy, qeshin, është e shumë fishuar domethënë. Kështu që është shumë bukur të kesh fëmijë, 1, 2, 3. Unë e falenderoj shumë Roalen që ishte pjesë e videos dhe që na e zbukuroi videon edhe që na soli pozitivitet edhe shumë mbëlsi me Erik Bukuroshin. Edhe mos harroni që të kaloni dhe në kanalin e saj, të shikoni videon që kemi bërë për kanalin e saj. Keni linkun në description poshtë, ju vendos emrin e kanalit këtu, kështu që mund ta bëni subscribe, ju që nuk e keni. Edhe ta ndiqni se është një mami shumë e ëmbël edhe shumë e dashur. Edhe jam me fat që e kam njohur edhe pse virtualisht. Kështu, faleminderit që na ndoqët, na komentoni poshtë se si u duk kjo video, a ju pëlqeu si bashkëpunim, a doni bashkëpunime të tjera, edhe cila situatë ju duk më interesante dhe si jeni përballur edhe ju që keni një fëmijë ose dy fëmijë ose edhe më shumë. Përveç faktit që janë bekimet më të mëdha që mund të kemi në jetë, kanë edhe këto gjërat që pse jo na bëjnë edhe për të qeshur, domethënë. Mos harroni të bëni like videos, të bëni subscribe në kanalin tim, edhe tek Roala, edhe të njoftojeni për të parë të gjitha videot e radhës. Edhe njëherë, faleminderit shumë që na dëgjuat dhe bashkë të shihemi në videon tjetër. Mirupafshim!